Kepi Vipave më rri në tërshi, më në fund Kiara Tito i kthehet televizionit. Kepi videove dhe të jetë emisioni veron në Top Channel, disa nga personajët dhe njërë të spektaklit, përshirë ishë konkurent të Big Brother VIP dhe të emisionit të dëshëris do të shëndërnë në njën nga filet më luksose në botëm të tërshis. Konkurentët dhe stafi kam përritur sot në vendin e gjërimit, Kiara Tito dhe të mëndëroj reality show, zbulon ekskluzivisht për Top Channel PAMJET nga për shtëpia e Kepi të Vipave. Për shëndetje, në rritëme në funën destinacion, jemi në bërdum, po përgatisim bashkë me stafin dhe qka shumë të bukur, do t'ju pëlqej pa fund. Nuk po zbuloj më tepër, po kini parasysh që një gjë shumë e madhe dhe të vi, të regon më dojatoren dhe të tjera.